që me të vërtet një ngjarje shumë e shëmtuar, po njerëzit kanë humbur çdo besim te drejtësia dhe kjo është një fatkeqësi më të mëdha që ka Shqipëria sot. Mënyra se si drejtësia e zgjedh gjërat. Më bëri përshtypje diçka. Patjetër ngushëllime gjykatëse të vrarë. Po sigurisht. Në mënyrë kriminale, në krye të detyrës. Por më bëri përshtypje dhe u friksova nga komentet të cilat i thoshin të lumë dora djalit. I cili dukej me probleme mendore, të mbase të shkaktuara nga një mënyrë se si është rritur. Ai është rritur me idenë që neve na kanë marrë pronën. Domethënë neve duhet detyra jonë është që neve të marrim pronën që ka trashëguar nga i gjyshi që e mësuam në atë emisionin që bëri ajo zonja Çobani, që tha domethënë nxori disa dokumenta dhe tregoi historinë e këtij kalvari prej gati 30 vjetësh. Këtë po mendoja, domethënë ati mund t'i përkiste ajo pronë, po pronë e blerë ishte. Po, sigurisht. Parafitro ta kesh tënden, të kesh kujtimet, të kesh ëndrat, të kesh jetën aty. E blerë, domethënë që këto ishin trashëgimtarët e një gjyshi në fundit, po. Dakor, në kuptimin kishte kur ju njoft ajo pronë, patën të drejtën si duke menduar që janë pranaj, po të ishin dersit e parë. Po, e kuptoj, pra ka njerëz që e kanë edhe më të rëndë. Po, sigurisht. Por që nuk janë rritur me frustrimin, por jo me hakmarrjen. Do thënë, gjithsesi na ka bërë shumë keq. Janë dhe nga natyra qik, dukagjina si të janë i qik, domethënë, nuk du të themi që... Dukagjina si të vlojnë njatët... Po të gjithë, në çdo pjesë Shqipërisë, ka njerëz që i te kalojnë ato ndjenjat njerëzore dhe kalojnë në një vetë gjyqësi që është me të vërtet fatale. Ajo është fatale, është e rëndë dhe pas një dyshim ai do dënohet 2 fish në krahasim edhe me çdo dënojë në rast tjetër edhe për shkak se ai mund të kthehet në precedent dhe kujdo mund të shkojë mendja që me një armë të shkojë brasi atë që e zgjidh vetë gjyqësia, domethënë një vetë gjyqësia është e dënueshme. E dënueshme 2 herë. Problemi është e para te komentet, e dyta tek mënyra se si reagoi vetë drejtësia, e cila menjëherë kërkoi që të lihen jashtë jehonës mediatike njerëzit që shajnë gjykatësit. Në fakt, kam përshtypjen që duhet parë brenda, duhet ta shohin brenda vetes. Pse njerëzit i shajnë kaq shumë gjykatësit, prokurorët? Pse nuk i besojnë? Pse nuk i duan? Pse mendojnë që ata s'japin drejtësi? E kam thënë edhe herë të tjera. Për mua, që më tepër e kam djeg, domethënë se jam larguar shpejt nga Shqipëria, megjithëse kam marrë vazhdimisht interesohesh për pronat e familjes, është një gjë për mua, domethënë sistemi gjyqësor dhe i hetimit, domethënë gjyqtarët dhe prokurorët, për mendimin tim kanë qenë dhe janë sigurisht së bashku me qeveritarët kupola e korrupsionit në Shqipëri. Dhe kjo ka bërë që njerëzit të humbin me të drejtë besimin tek ata. Kështu që këtu, në qoftë se do të marrësh drejtësi, është bërë rregull që të marrësh drejtësi duhet paguash. Ndryshe nuk e merr. Më vjen turp ta them, e kam bërë dhe vetë këtë gjë, të marr pronën time duke nuk kam dhënë shumë, po kam dhënë se ndryshe nuk e merr atë. Pronën time. Edhe gjitha këto ngatresa ishin bërë nga mbivendosjet që u krijuan nga ndërhyrjet që bënin qeveritarët. Për shembull, për pronën që ne kemi pas në Durrës, në plazhin e Durrësit, një nga ai se s'po më kujtohet emri, i atij kontrollit të shtetit, ministrit kontrollit të shtetit, ai kishte thënë s'kishte lidhje fare, kishte ndërhyrë, kishte bërë një mbivendosje në një sipërfaqe pothuajse të gjithë Bregdetit të plazhit. Edhe krijoi patjetër pasaj në një kohë që kur u dhan në 94 ato pronësit pronarëve, e morën pronarë të vërtet që ishin që kishin të hipotekuara me dokumenta. E pastaj filluan gjyqjet, e kur fillojnë gjyqjet, pastaj kuptohet se ç'bëhet. Gjyqjet bën këtë gjë, e para i mbajtën peng.
pronarët. Edhe akoma, por nuk e kanë bërë vetëm, mendoj, e kanë bërë mendimin e politikës. Është politika që vendosi dhe nuk e bëri për një arsye shumë bazike, për t'i marrë për vete. Po sigurisht. Do të thotë thjesht ata donin t'i merrnin për vete. Të shikosh konkretisht edhe faktin që ato që vonohen më shumë për të gjykuar përsëri janë qeveritarët. Pse? Sepse gjykatësit që janë emëruar nga këto qeveritarë kanë detyrimet për ta. Kështu që këtu është një simbioz qeveri edhe sistemi gjyqësor që ato i ka lidhur në një farë mënyrë të pandashme tani. Kështu që janë bashkë, emërojnë njëri tjetrin, mbajnë njëri tjetrin, ndajnë prona dhe njëri tjetrit, po, dhe detyrojnë pasaj të vjedhurin që të shkojnë në gjykat dhe ta vrasin. Dhe kjo është një fatkeqësi e madhe. Shumë e madhe. Lindja, rikthimi, rilindja e vetë gjyqësisë është e tmerrshme. Dhe duhet të ishte e shmangshme, por këta që vodhën duhet ta kuptonin që kjo ditë do vinte. Dhe kjo është për të vënë duart në kokë, sepse tani jemi shumë të rrezikuar kur djalli doli nga shishja. Dhe tani nuk futet me urdhra as të amës, as të kepit. Keni parasysh që nuk është më në dorë të medias. Djalli doli nga shishja. Ata që dhanë mendimet pa drejta dhe i morën vetë tokat, nuk mund t'i gëzojnë. Ajo që ndodhi, vrasja e një avokati i cili s'kishte asnjë faj për atë që bëri. Duhet ta pranojmë, domethënë ishte një gafe madhe, domethënë zgjedhja e njeriu që s'kishte asnjë faj. Jo se duhet zgjidhej njëri me faj, nuk jam për ata, por jam duke thënë që vrasjet zgjori djallin nga shishja. Ato kanë ardhur me paramendim edhe për këtë mendoj unë. Kanë ardhur me paramendim se ky gjykatës e kishte gjykuar një herë çështjen e këtyre. Edhe nuk i kishte dhënë të drejtë. Domethënë, kishte marrë atë vendim duke thënë që ju e keni marrë atë 20, po për 45.000 metrëshin, se i bëhesh fjala për 60.000 metra katror. Kështu që unë mendoj që edhe këtu ai nuk duhet të kishte marrë këtë çështje për i gjykim, pavarësisht se ati era shorti. Ai duhet ndërhynte të bëhesh një short tjetër, duke thënë me shumë të drejtë që unë e kam gjykuar një herë këtë çështje. Pra nuk kam të drejtë ta rigjykoj. Kështu që edhe ai ka bërë një gabim. Nuk dua të merrem me rastin duke qenë se unë e dënoj vetvetiu vrasjen, edhe nuk dua fare të gjej asnjë. Unë dua të them edhe këtë, domethënë që mund të ishte shmangur. E kuptoj, nuk dua të merrem me rastin. Domethënë realisht mua më duket tmerr ajo që ndodhi, por unë mendoj që nuk ka për të mbyllur. Kam frikë se njerëzit do marrin hap se kanë humbur pronën. Po, sigurisht. Kështu që kalojmë te fillimi, te politika. Jo, unë mendoj të kalojmë ke kush është, domethënë